Pyet njëri cili është Chelsea për sukses. Thot nuk e di. Që këtë ras nuk e di për Albini. Por Chelsea dështimi, thot, është kur çdo herë pyet çdo kën, çdo kohë. Do më thot, nëse Albini këtë rast, ose unë, ose... Kush do qoftë, po? Kush do qoftë. Se më së mërë me Albinin, po nuk e kam problem me përdore dhe këtë emër, pyet për çdo gjë. Atëhere, ky kryeminist nuk është i panvarur, pse ka diçka që thonë mizë mas veshë. Nëse Albini, tjetër është me bashkëpunue, me kooperu me Amerikantë, tjetër o mi pyet atë jep tokën e Kosovës, atë jep kishës nëse është ai rasti. Pa. Unë mendoj që Albini, prej çka i kom përcjell këta kryeministra, i një gati gjithë, jo i gati, po i një gjithë, është njëri maj panvarur, se sigurisht ka bo shumë shere, nuk o pasuru në mënyrë paleshme. Pse, për kush është pasuru në mënyrë paleshme? A, nuk është, nuk jam në gjëgjë, në vishë për thomë, unë për flatë, a pyte për Albinin. Pa. Albinin, sa unë e një, është në këtë aspekt i panvarur, dhe a e te pranë, duke më zëndigju, a do të një kompromis, a është që është jetina. Por më zhë besë o kriminisë. A e ka po kohë Albinin e ju? Gjdo kush, kohë athret. Koha i ka frekvencat. Profesor Enver Petrovci në një nga emisionet në Radio Televizionit e Kosovës ka thonë që dhe më thonë këta krerë të ushtrisë lirëmtare të Kosovës, po pse që i ka posë për ta, realisht ka thonë që i ka bo kuha, sepse këta nëse s'kishtë qenë kuha, dhe më thonë e luftës, kishin me qenë mësus, bodyguarda, si kishin lonë televizion, ta shtë në që krejt me kritiku, unë për veti kam respekt për Enver Petrovcin, po... Po du me mo një unë e rio në verin dhe unë kam shumë respekt si artist. Prap, është artist i jashtë zakonshëm. Është i jashtë zakonshëm. Po bartrimit. Por pa e ndigju originalin, ti po interpreton nuk e di, por krerët e UQK-s, ose UQK, kur folu për UQK-n, du të më qunë kam. E vërtit. Për individ e UQK-s, nuk e di, po thëmë, se kumë ndigju këtë intervist, mund të flasë edhe unë, mund t'i kritikoj unë. Ka thëmë që Albini është bo vetë, këta i ka bo kuha. Jo, edhe Albini ka arë rezultati i kohës, i kërkesave, se është jetha proces, nuk dalet as me Albini nëse. Dhe në moment saktum, Mileti, përshka situatës krijuar, sigurisht shqiptarë të Kosovës kanë qenë të knaqër për me zhjithë dikone, kanë zhjithë Albinin. Nuk e ka, këna foljën e ti për Albinin, kër e ka rëzu, këmë thë këto vendime. A do të bëhet asociacioni, profesor, shkur të meshtë? Unë e të atë, këmë thë dhe herë, për e përsëriti. Ata që i ka në nëshkru, marveshën dërkomtare që uhet, o në nëshkru me palën, me prezencën në dikuj tjetër, e këta ka bëthaci në Bruxelles, nuk ka, sa unë di, mund të bërë këtë një termet tjetër që i shdu krejtë. Ka për të Albini s'pjale, po, jo, po tha që ka në nëshkru. Nesër,